në aspektin njerëzor, fare i qartë, njerëzit të cilët vërtet e ndjejnë janë familjarët e Zotit Saljani. Më duhet të them edhe gjën tjetër, jam thënë edhe diku tjetër, po e them edhe tani. Pavarësisht të gjitha relatave që mund të kem pas me kolegët e mi dikur apo edhe tani, vlerësoj shumë qëndrimin që mbajti. Që se në politik, u dorëzua? Jo që u dorëzua, që mban si një pesh të vetën. Shumë e rëndësishme. Në politik, në politik, në politik, në politik do duhet njeriu, në politik njeriu do duhet të di të ndaj çfarë e mban në kurrizin e vet. Do është edhe pa të drejtë, por pa përfshir një pjesë tjetër, po themi të mbështetësve, kolegëve, sepse kjo tregon maturi, tregon pjekuri, po tregon një lloj vizioni. Tregon një lloj vizioni. Në qofë se në politikë jemi në një situatë të vështirë politike, dhe ju e dini fare mirë, publiku e di fare mirë, që kërë situatë anormale se si politika zhvillohet, ku pushteti çdo gjë e ka marrë dhe e përdorë në fushën e politikës, po sakrifica, që jo, është prezente. Ndaj për këtë po, tash është vërtet një nga ato akte të cilat, në base jo tani, sepse e kuptoj, pesha emocionale mund të mëse ketë atë relevancën e vetë, po me kalimin e ditëve do të kuptohet që është vërtet një akt fisnik politik që i bënder ati cilit e ka bërë. Në datë, po. Shë që kjo është, kjo është qëndrimi që unë kam. Në datë shtatë, thënë kjo, po. Thënë kjo, atëm edhe një herë, në atakon, ne, politikës në përgjësi, po mësë shumëti opozitës për të qenë jo thjesht analitik, po për të qenë vërtet të aftë për të ndarë çfarë është private, çfarë është publike, është publike. Sepse po ju them diçka tjetër, ndjes, shumë shkurt. Kush është në politikë sot e di fare mirë, po edhe publiku di që padrejtësia mbi zotëron në këtë vend. Shprehet nga pushteti politik, shprehet nga qeveria, shprehet edhe nga parlamenti, shprehet edhe nga segmente të tjera të drejtësisë dhe më së shumti ata që vuajnë janë publiku. A ke dhënë në këtë zotit Saljani gjithasë kohë? Keni qenë një skeptik në një gjë apo jo? Nëse kujtone? Nuk e kujtoj me thënë të drejtën, nuk kujtoj. Edhe këshillë ligjore flasë. Jo, nuk s'di ta them, nuk e kujtoj, kohë ka kaluar. Sigurisht unë di them atë se çfarë unë kam. Po. Mbajtur, kam qenë edhe unë një nga, po themi, për shkak edhe detyrës që mbaja si sekretar në atë rast për rendin dhe sigurinë, që po, në atë kohë, ajo çfarë ishte bindje në Partinë Demokratike, të paktën cila ishte pozicioni im, ishte që çfarë do lloj denoncimi do të ishte i bazuar në fakte dhe në fakte dhe në prova. Kjo ishte ajo se çfarë unë mbaja. A ka pasur raste për të hedhur në gjyq? Po, edhe unë kam pasur një sër raste të tjerë. Megjithatë, rregullat e denoncimit të natyrës politike janë paksa më ndryshe se sa ato të denoncimit privat, sepse për shkak të interesit publik dhe brenda kuadrit si përfaqësues i një operatori politik, sigurisht u ka edhe një hapësirë më të madhe, siç ka ta pranoj edhe këtë, siç ka edhe një lloj kostoje apo kostoje më të madhe. Në datë 7 opozita ka thirrur një protestë. Do të jeni pjesë? Po riktheni njëra të se çfarë thash pak më parë, së bashku me disa kolegë. E di që jeni me kolegë protestë, keni marrë një vendim. Po e them. Jam bëj pjesë në një grupim parlamentar me kolegë të tjerë, e kemi bërë të qartë që qëndrimet tona, pozita jonë, teza tonë, se cila do duhet tjetë mënyra më e mirë për të bërë dhe politik, apo dhe për të përfaqësuar çfar publiku është e ndryshme nga jo se çfar Partia Demokratike tashmë bënë. Për këtë arsye, respektoj çfar do lloj qëndrimi që mbanë Partia Demokratike, bënë logaritë veta elektorale, qoftë me të shkuarën, qoftë me të ardhmen, jo, nuk do t'jem. është fare e qartë, për shumë arsye. E para, nëse qoftë edhe për së largu, do të konsiderohet si një lloj proteste që i kundrejtohet sistemit të drejtësisë, dhe më duket se është kështu, më duket,
tash, kjo është çështje për të sqaruar nga ata zotë punës, sigurisht nuk jam. Nuk jam nga ata të cilët dele proteston kundër sistemit të drejtësisë. Dale protestoj kundër pushtetit. Dhe kur them dale protestoj kundër pushtetit, dale protestoj kundër pushtetit edhe për çështje të tilla, si lënia në mëshirë të fatit, siç ndodhi këtu e 8 apo 9 muaj më parë në rastin e amnistisë fiskale të gjithë atyre protestuesve që dikur Partia Demokratike, unë bashkë me ish kolegët e mi, kemi thirrur. Edhe ai ishte një lloj përsekutimi masiv politik. Ata njerëz dolën, u burgosën, po pa ligj e pa gjyq për arsye politike. E sigurisht, ai lloj bashkimi votash 110 vota për amnistinë penale në atë rast, nuk është një sjellje e mirë opozitare koherente. Sigurisht, dilja të protestoja në qoftë se bëhej për çështjen e votës lirë. Të votës lirë të shqiptarëve, por në qoftë se 2 muaj ca apo 3 muaj më parë 26 korrik. Po ndryshuar. I ke mohuar së pari shqiptarëve të drejtën që me votë të lirë, me listat hapura nga njëra anë, të japësh të drejtën atyre që ata, se kush më mirë e ndjen veten persekutuar se sa publiku i madh shqiptar, ja heqësh nga dora këtë instrument të vogël por shumë të rëndësishëm. Unë besoj që kjo nuk është një nga aktet që në bindjen time është opozitare. Aq më tepër që ti japësh Edi Ramës, siç ndodhi në 26 korrik, ti japësh 12 mandate duke ruajtur këtë lloj sistemi zgjedhor trashëguar që nga 2008-a. Ndaj, këto janë çështjet të cilat na ndajnë dhe e fundit që na ndan. Na ndan edhe raporti që do duhet ket opozita, do duhet kishte opozita me ndërkombëtarët. Ja se si vjen puna. Opozit mund ndodhet në persekutim politik dhe Edi Rama është nga ata të cilët rrjedh nga një edukim politik, po doni jo dhe familjar, i cili ushqehet vetëm nga persekucioni, sepse këtë ka parë në rininë e vetë, atje ku është lindur dhe rritur, po duash dhe politikisht. E për këtë arsye, aleatët më të mirë të opozitave, do të ishin përgjithsisht ata aleatët e Shqipërisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar, BE-ja. Ndaj, unë jam për të ruajtur raportet më së miri me kanalet e komunikimit, me partnerët në të mirë të Shqipërisë, jo thjesht në të mirë të Zotë Elbe, ndjesë kemi i shvillim fundi, Ministri Brëndshëm do t'i përcjell këshillit ministrave si kandidat për drejtor për gjithshëm policisë, Ilir Prodhën dhe vendimi i qeverisë për këtë kandidaturë do të merret në mbledhjen e radhës, pra është konfirmuar ajo çfarë përmendëm pak më parë me kolegen Sara Demushi, Ilir Prodha është propozuar si drejtori për gjithshëm policisë shtetit. 30 sekonda një koment. A është ky ai Elbasanit?